Presidenti i vendit Hashim Thaçi i ka dërguar edhe një letër kryetarit të lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti, ku ka theksuar se është në pritje të përgjigjes së tij, siç kishte premtuar në takimin e tyre konsultativ, por se ende nuk e ka pranuar propozimin e tij. Thaçi përmes letrës i ka kërkuar Kurtit që t'i përgjigjet, qoftë edhe me refuzim të mandatit. Si presidenti i Republikës së Kosovës jam i obliguar që të ndërmarr veprime pa vonesa të mëtejshme, duke ndjekur të gjithë hapat kushtetues që qytetarët e Republikës së Kosovës ta kenë sa më shpejt qeverinë e tyre, duke marr parasysh parimet demokratike, transparencën dhe korrekcinë politike, ua kam dhënë mundësinë dhe kam kërkuar në vazhdimësi që ta propozoni kandidatin për kryeministër, duke pasur parasysh edhe pikën 87 të aktgjykimit të gjykatës kushtetuese e cila vëren se nuk përjashtohet që partia ose koalicioni në fjalë do të refuzoj të marr mandatin, në cilin do rast të pranimit ose të refuzimit të kandidatit për kryeministër, luteni të më njoftoni sa më shpejt sipas premtimit tuaj nga takimi ynë, në mënyrë që unë të ndërmarr të gjitha hapat e përcaktuar në kushtetutë dhe të dekretoj kandidatin ose kandidatën për kryeministër. Ndërsa nga grupi për studime juridike dhe politike thonë se presidenti në situatën në të cilën jemi, nuk ka të drejtë të vë afate kushtetuese për partin fituese të zgjedhjeve, dhe se roli i tij është vetëm ceremonial. Po ne kuptojmë urgjencën dhe gatishmërinë e presidentit për të plotësuar rolin e tij kushtetues, pra për të siguruar funksionimin demokratik të institucioneve. Mirë po, rikujtojmë që në këtë fazë në cilën jemi, presidenti nuk zën asnjë autoritet për të vënë afate kushtetuese për partinë fituese dhe duhet theksuar që në këtë fazë në cilën jemi, roli i presidentit është vetëm ceremonial. Sipas GLPS-s, LVV dhe LDK duhet të intensifikojnë përpjekjet për arritjen e një marrëveshjeje që do qonte deri në konsolidimin sa më të shpejt të institucioneve të vendit.